Një maj një jetë si dita ndërkombëtare e punës. Ky manifestim lindi nga lufta e punëtorëve për të kërkuar më shumë siguri të drejta, liri dhe kushte më të mira të punës dhe jetesës. Por, si ka kaluar kjo ditë në Durrës, në qendrën e dytë ekonomike më të rëndësishme në vend, operatori Adrianet Televizion sjell imazhet e marra në disa prej pikave të rëndësishme të qytetit. Ajo që shihet qartë është se Durrësi ka kaluar këtë si një ditë totale pushimi. Duke ju gëzuar ditës së ngrohtë me diell, qytetarët sot thjesht janë relaksuar. Asnjë organizim nga sindikatat apo organizata në mbrojtje të drejtave të punëtorëve. 1 maj është një festë e themeluar në kujtim të martinizimit në sheshin Haymarket dhe për të përkujtuar dhe festuar ditën e solidaritetit ndërkombëtar të punëtorëve. Internacionalja e dytë socialiste që u zhvillua në Paris vendosi kremtimin e 1 majit, ditës së bashkimit, luftës dhe solidaritetit të gjithë punëtorëve në mbar botën. Pas 122 vitesh, 1 maj festohet në mbar botën si ditë e solidaritetit ndërkombëtar të punëtorëve, ku kudo kërkohet më shumë të drejta, liri dhe siguri në punë.